Përderisa Kosova vazhdon të mbetet pa institucione të plota, në të njëjtën kohë po përballemi me një sër sfidash të sigurisë. Kemi komente të vazhdueshme dhe deklarata të vazhdueshme nga ana e presidentit të Serbisë dhe jo vetëm, që duket sikur e shfrytëzojnë këtë zbrasti, nëse mund të themi, në mungesë të institucioneve dhe krimit të qeverisë. Më pas kemi raste të shumta të dhunës, duke filluar nga familja deri tek dhuna në rrugë, që ne jemi dëshmitar që javëve të fundit, pothuajse çdo javë, për të mos thënë më shumë se çdo dytë ditë, ne kemi pas raste të plagosjes, të therjeve, të përdorimit të armëve, të gjetjeve së armëve të paleje. Pra, po flasim për një situatë as pak të këndshme. Jemi po ashtu në këtë kohë kur po flitet shumë edhe në aspektin fetar, e që është një tjetër bombë e kurdisur që pos ditën ta trajtojmë si duhet, rreziqet mund të jenë shumë të mëdha. Krejt këto ne do t'i diskutojmë me zotrin Bedri Elezi, ekspert i sigurisë, me cilin do të flasim për atë që është shumë e rëndësishme edhe në një situatë kjo në cilën jemi, ku vëmendja është e tëra tek politika dhe ajo çfarë do të ndodh, duhet ta kemi parasysh që siguria është çështja më e rëndësishme e çdo shteti, përfshir këtu edhe Kosovën. Zotri Elezi, faleminderit shumë që jeni sot këtu me ne. Gjithashtu faleminderit për ftesën. Kur kemi momente politike si ky që ndodhi dje dhe si ky në cilin jemi tash e 2 vjeç, është e vërteta, e gjithë vëmendja, fokusi është tek kuvendi, partit, qeveria, tash presidenti. Dhe ku mbetet siguria në këto momente? Në fakt shumë e drejtë. Kur kemi situata të cilat defokusojnë çështje të caktuara, determinojnë zhvillime të caktuara, natyra politike gjithmonë është ajo e cila absorbon, tërheq më shumë vëmendje të caktume, e sidomos në Kosovë për faktin që kemi një kohë që kemi problem të sigurisë politike. Më lejoni të theksoj se siguria politike mund të ndikojnë në sigurinë përgjithësi, sidomos sigurinë e cila lidhet me natyrën e përgjithësive që kanë institucionet, e që në fakt kalon tek siguria kombëtare, sepse një shtet me cënim sigurisë politike mund të ketë edhe cënim sigurisë kombëtare, nga se kemi të bëjmë me institucione jo mirë të organizuara për shkak të natyrës me cilën organizohen institucionet e sigurisë. Ju e dini që ka institucione të cilat punojnë me ushtrues detyre, ka institucione të cilat mungesë bordeve nuk janë funksionale mjaftueshëm dhe thjesht njëra me tjetrën janë të atilla që krijojnë rrethana nga të cilat edhe mund të konsiderojmë se mund të bëjmë jo vetëm me sigurinë publike, që është një problem serioz që e përmendet edhe në diskutimin tuaj, por edhe me sigurinë kombëtare. Prandaj ne kemi pasur një adresim së fundmi në rrjetet sociale ku kemi kërkuar për politikës kosovare, përfaqësuesve të partive politike, që ta kemë parasysh gjithmonë sigurinë e Republikës Kosovës duke u bazuar gjithmonë në veprimet politike, sepse kemi thënë që një siguri e cënuar politike cënon edhe sigurinë kombëtare, përkatësisht sigurinë e Republikës Kosovës. Gjithashtu më lejoni të theksoj një fakt që është shumë interesant. Është e thënia popullore ujë kudo mjegull. Kemi mjegull shumë Kosovë? Madje kemi shumë. Ti të përmend 3 arsye të kësaj mjegullës e cila mund të cënojnë sigurinë e përgjithësi. Por flasim të siguria kombëtare. Vendet si Serbia dhe partnerët e saj gjithmonë e kanë parasysh që në këtë situata mund të përdorin mekanizmat e tyre, elementet e tyre destabilizues, duke përdorur situatën politike për të nxitë vëmendje të caktuara në drejtim zhvillimeve të caktuara, qofshin ato dhe protestat. Ju e dini që në një situatë rënd politike mundësia e organizimit të aktiviteteve të natyrës ushtrimit mosbesimit qytetarëve është sigurisht evidente dhe çështja e parë që bëhet investohet në drejtësi. Sepse nëse blehet drejtësia, nëse kemi cënim të sigurisë juridike, atëherë besimi i qytetarëve kundrejt institucioneve të sigurisë dhe drejtësisë largohet. Dhe kur kemi një mungesë bashkëpunimi qytetarëve të Republikës Kosovës me institucionet e zbatimit të ligjit, policinë, gjykatën dhe prokurorinë, ne kemi krijuar një hendek. Dhe shërbimet e caktuara pikërisht ndjekin këtë farlloj orari, mund ta
quaj, që të thellojnë hendekin dhe se të shkëputët komunikimi i qytetarëve me institucionet. Mos të harrojmë një fakt se një shtet i cili nuk organizon, nuk ushtron besimin e mirëfillt ose cënohet besimi i qytetarëve në institucionet e drejtësisë dhe sigurisë, ai shtet e ka humbë bazën, e ka humbë komunikimin e mirëfillt, nga ku edhe mund të merrën kohë informacione reale dhe të organizojë aktivitete operative në bazë atyre informacione duke u nisur nga siguria publike deri te siguria kombëtare. Prandaj shërbimet e huaja, në këtë rast edhe Serbia, mund të organizojë, domethënë, veprime të spionazhit apo të forcojë veprime të spionazhit pikërisht në këto porët mund të themi e dëmtuara apo mund të themi në këto porët e qara politike që fokusin do ta marrin padyshim si thash edhe më parë në zhvillimet që lidhen drejt për drejt me jetën e qytetarit që në fakt janë ato kryesisht politike. Prandaj kujtoj që është shumë e interes që inteligjenca e Kosovës që bëjmë pjesë edhe në pjesë në strukturën politike të ketë parasysh që është shumë e nevojshme në fokusin e parë të kemi parasysh këtë lloj rreziqe që mund vinë nga Serbia dhe partnerët e saj, të cilët mund shfrytëzojnë sigurinë të rëndë politike të Kosovës për ta cënuar edhe sigurinë kombëtare. Dhe a mund themi që është pikërisht kjo mjegulla që kemi në Kosovë, arsyeja pse kohëve të fundit ne kemi kaq shumë deklarata publike, pa as pak frikë, madje edhe në vendet ku po bëhet të themi nxjerrja e ushtarëve të ri të Serbisë, siç ishte rasti i Vučićit, të dalin dhe të flasin haptas që na po bëhemi gati për Kosovën. Unë ditë më parë lexova edhe një artikull që thotë se të gjitha këto deklarata që ne dëgjojmë kohëve të fundit nga ana e Serbisë ngjasojnë me ato që jepte Putini pak kohë para se të bënte sulmimin e Ukrainës. A rrezikojmë një skenar të tillë? Siç thash edhe më parë, në një vend me siguri të cënuar politike, shërbimet e huaja kanë detyra të caktuara, kanë projekte të caktuara ku vëmendja kryesore shkon tek natyra e kërcënimeve, defokusimi i angazhimeve ditore të qytetarëve, të institucioneve të tjerë, krijimi i rrethonave ku besimi publik në institucionet e drejtësisë dhe sigurisë që janë më të ndjeshme dhe më të rëndësishme në rast se mund të themi kemi një situatë të rëndë të sigurisë. Nëse kemi arrit, për shembull se Serbia, partnerët e saj kanë arrit me nda qytetarë nga institucionet e drejtësisë dhe sigurisë, ato e kanë kriju rrethonën e re që në rast se do të kemi një angazhim ushtarak, sikur e përmendet krahasuar me Rusinë, e kanë qarën e lehtë, kanë rrugë, kanë trasuar rrugë, prandaj nisemi nga siguria publike. Ndëruar, janë tani më të njohura këto forma të organizimit të spionazhit në vendet e caktuara, ku përmes pagesave që bën në dimensione të ndryshme cënohet besimin në institucionet e drejtësisë. Pra thua që bëjnë saktësisht, madje shkohet investohet për shembull në institucionet të drejtësisë, posaçërisht në organet e ndjekjes, siç është prokuria dhe policia. Në rast se për shembull një qytetari sfidohet seriozisht në çështjen e drejtësisë, çka ndodh? Qytetarët i drejtohen zgjidhjeve të tjera apo kërkojnë zgjidhje të tjera për çështjet e drejtësisë së tyre. E keni parë për shembull një rast apo mund të themi një statistikë shumë e dhëmshme. Ata në bazë të hulumtimeve që kemi bërë ne te kalohet numri i qytetarëve të cilët te kalohet numri i lëndëve që janë në gjykata apo që kërkohet drejtësi në institucionet e drejtësisë krahas numrit që kërkohet nga klerik fetar për të zgjidhur problemet. Shumë qytetarë tani më nuk mësojnë gjykatës me ndan drejtësi, po i drejtohen një hoxhës ose një priftit ose një personit në autoritet. Dhe këtu po investohet më shumë. Sa mund kemi besim te këta persona? Është ideja që janë jo kompetent. Dhe ideja është që dikush po investon besimin jo në drejtësi në mënyrë që qytetarët e Republikës Kosovës të largohen nga institucionet, të shkojnë në zgjidhje të tjera. Thjesht unë kam parë raste ku për shembull qytetarët janë friksuar me dhënë informacion Policisë Kosovës, akoma pa shkuar në shtëpitë të tyre, informacioni ka dalë dhe janë rrezikuar. Dhe të njëjtit kur kanë probleme shkojnë te një klerik dhe zgjedhin çështjet e tyre të drejtësisë. Më lejoni të përmend një fakt që është shumë shqetësues në territorin e Republikës Kosovës. Çështja e paraburgimeve. Prokuria dhe policia në Kosovë, domethënë tani më po punojnë kryesisht në çështje të paraburgimeve. Fare nuk i intereson një prokurori se çfarë akt akuze ngrit dhe çka do të ndodhë me akt akuzën e tij apo saj. Vetëm se ta mbajnë në paraburgim. Sepse një person mbahet 10 muaj, 1 vjet në paraburgim dhe më pas del totalisht i pafajshëm, nuk mundohet. Dhe unë personalisht
kërkoj dhe mendoj që ne do të me pa nëse kemi element spionazhi tek prokuria e pas që është organet e caktuara, sepse ne dimi që mund të ketë një gjë të tillë. Sigurisht, sidomos ku e dimi që ne kemi edhe prokurorë të komuniteteve të tjera, që me dëshirë nuk flasin as gjuhën shqipe, mund flasin gjuhën serbe apo turke, dhe kemi prokurorë që unë personalisht jam duke ndjek një rast, jam duke interesuar në një rast në prokurisë speciale, ku dyshoj që prokurori domthonë në kundërshtim me detyrën dhe përgjegjësitë që ka, e cënon besimin e qytetarëve në sigurinë publike. Dhe unë dyshoj personalisht për prokurorin fjalë që i njëjti mund të me vedi apo pa vedi të ketë ra në këtë farë mund të themi elementin e spionazhit që ndikon në drejt për drejt tek besimi qytetar. A keni ndërmarrë diçka konkrete në këtë rast? Në fakt që bëni kallëzim Jo, nuk kam bërë kallëzim, ju kam drejtuar prokurorit të rastit. Ose të paktën me ju drejtu. Prokurorit të rastit ju kam drejtuar mini raport sigurie, ku i kam treguar që po cënohet siguria juridike e një personi, pa garanci nëse ka nëse personi në fjalë është apo nuk është i pafajshëm. Kjo është çështje që prokuria ka për obligim me siguru prova, jo me mbajt njeriu në paraburgim dhe as me intervistu dhe mes me ditë se çfarë po ndodh, dhe thjesht un kam dashur që ta shoh nëse i njëjti vërtet hallin e ka tek drejtësia apo hallin e ka tek cenimi i besimit qytetarit në institucionet e drejtësisë. Un personalisht kam bërë edhe hulumtime të tjera, kam raste ku e shoh se edhe gjyqtar, për shembull, në kundër detyra dhe detyrimit që kanë, sidomos tek mosa arrestit, që me kriju besimin të qytetarë se gjykata apo prokuria nuk dënon njerëz vetëm pse ata dojnë, por sepse ata domethënë kanë kryer një vepër. Por në rast se mbahet në njeri në mënyrë jo mjaftueshëm të bazuar në paraburgim vetëm pse mundet dhe nikosisht gjykata e shkallës dytë e vërteton ata, atëherë kem të bëjmë me një strukturë që unë besoj që është te inteligjencës së shteteve armike që po punon me cënu besimin e qytetarëve të Republikës Kosovës në institucionet e drejtësisë dhe kështu me thelluar ndarjen që në rast se do të kemi një skalim, qytetarët i drejtohen burimeve jo kompetente zyrtare, por edhe kjo një tjetër arsye pse ne kemi kaq shumë raste të dhunës në mes qytetarëve, përdorim të armëve të ndryshme, sikur duan që vetëm i zgjedh telashe. Po shumë e drejtë. Unë kam ngritur një shqetësim kohët fundit në publik në lidhje me çastin që e kanë institucionet tona drejtësisë dhe të sigurisë. Për shembull, keni parë që policia e Kosovës del me komunikat ku thotë se brenda një periudhe 2 muaj që kemi tërheq nga qytetarët 6.000 patent shofer. I kemi tërhequr 6.500, por nuk thotë që kemi tërhequr edhe 60 armë. Pyetja thjesht, kush rrezikon më shumë? Posedimi i armëve tek personat inkompetente, sidomos personat me precedent penal, apo një person i cili ka drejtu në kundërvajtje veturën. Fakti që institucionet tona, policia e Kosovës, më fokus ka çështjen e patent shoferëve dhe krenohet me dënimet në kundërvajtje, do të thotë se policia e Kosovës nuk ka një plan konkret për çështjen e sigurisë publike, sepse është konstatuar që një numër i madh qytetarëve kanë humbur jetën pikërisht për shkak të qytetarëve që bartin armë që janë me vepra penale, e mos flasim më edhe për rastet kanosjeve. Ju nuk e keni idenë se sa qytetarë të cilët kanë mundësi me marrë drejtë një armë e që nuk ka veprime të policisë Kosovës për me i largu armë të ngaduar, sikurse ka veprime në trafik për me i vendos gjoba. Pra vëmendja është dikun tjetër, jo atë ku është problematika më e madhe. Po duket që shteti jonë e ka orientuar policinë e Kosovës në një element që mund të themi ishte natyrës ekonomike. E ka kriju një bazë nga ku do të mbush buxhetin e shtetit pa marrë parasysh siguria aty në rastin konkret. Po kush do të merret me sigurinë e këtij buxheti? Lind pyetja. Ajo është një çështje, është edhe një pyetje që don edhe një vëmendje edhe një debat të tjetër. Megjithatë, unë mund të them që janë 2 probleme serioze. Fokusi i institucioneve të sigurisë policisë Kosovës në çështjet që lidhen me financat, me përfitimet financiare të shtetit dhe fokusi i prokurisë në çështjet e paraburgimit, po jo me akuza, të cilat përfundojnë me dënim të merituar, dhe çështja e tretë gjykata me dënime të shumta, por dënime që janë mund të themi minimale. Kur them këta duhet përmend një fakt. Për shembull, shumë raste që personave janë zgjetur në shtëpitë e tyre apo në vetura, në vende të caktuara armë, janë dënuar me pagesa deri në 1.500 euro, çka do
Do të thotë se nuk ka pas një trajtim të duhur, por thjesht është punuar në drejtim të numrave që të kemi një performancë të aspektin numerik, se ne kemi bërë kaq lëndë, kemi bërë kaq tiketa, apo kemi bërë kaq masa, si që janë masat e paraburgimit. Prandaj mund të them që ne duhet të bëjmë maksimumin që ta krijojmë një rrethon e besimit publik të shtetërorë në institucionet e drejtësisë. Do duhet të ndërpres nga kolegët nga Desko Informativ më tregojnë që kemi një lidhje të drejtë për të realizuar me kolegun Burim Zariqi nga Kuvendi i Kosovës. Fleta maksi mund ta kemi? Të shoh nëse kemi sinjal, të kërkoj shumë ndjes. Primare ajo. Është kolegja Gjulshaj që më njofton që patjetër duhet të bëjmë një lidhje me kolegun Burim Zariqi nga Kuvendi i Kosovës, të shohim nëse ka diçka të re prej atje, prej lajmeve që në vazhdimsi po mundohemi të përcjellim. Deri tani nuk është që kemi pasur një ftesë të re për një tjetër seancë sa i përket konstituimit të kuvendit apo diçka tjetër. Nuk kemi ende ndonjë informacion. Të paktën jo këtu nga kompjuteri im. Të shohim nëse kolegu Burim Zariqi do të mund të lidhet tani. Apo nuk e kemi ende. Pas pak. Na duhet të presim edhe sa Fleta. Shkurt ndoshta. Okej, nuk e kemi ende sinjali. Mirë, do të presim në momentin që vjen sinjali, ju lutem më njoftoni. Të kërkojnë ndjesë, nuk është nevoja të kërkojnë ndjesë, sepse është me prioritet. Ne dimi që tani qytetarët e Republikës Kosovës kanë vëmendjen se çfarë po ndodh në kuvend, duke marrë gjithmonë parasysh afatet ligjore dhe kushtetuese, dhe duke marrë parasysh faktin që jemi në limitet e fundit të kohës, nëse do të kemi një kuvend, domethënë i cili do të jetë i gatshëm për të prodhuar dhe qeverinë dhe presidentin, apo presidenten, dhe besoj që fokusi është dhe shkrejt normale. Prandaj edhe nga ky moment, unë mendoj që krijimi i institucioneve të Republikës Kosovës është i nevojshëm, sidomos duke pas parasysh sfidat e sigurisë, ku tani më mbesim të ekspozuara pra një rreziku permanent nga Serbia dhe partnerët e saj, të cilët po dëshirojnë që ta godasin Kosovën, përmes Kosovës të godasin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian, të cilët kanë fokus të mirë sa i përket çështjes së natyrës sigurisë dhe natyrës mund të themi të bashkëpunimeve në nivel ballkanik, në mënyrë që kjo vatër mos konsiderohet në të ardhmen si një vend i krizë, apo një burim mund të themi ndoshta ekonomisë apo dhe turizmit, apo një burim i cili nuk është më në agjendën e institucioneve të sigurisë Bashkimit Evropian dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe në krejt po lidhem shumë me atë që ujku kërkon mjegël, sepse realisht është një realitet që nëse shohim mirë dhe analizojmë mirë, na del të kemi një mjegull goxha të madhe në vendin tonë. Dhe pikërisht në këtë kohë mjegullash që na vjen në pikë të verës, ne flasim dhe dëgjojmë në vazhdimsi, nëse veç shohim në rrjetet sociale, lajme që lidhen me aspektin fetar, me lëvizje të ndryshme, me shpallje të personave non grata. Pra është një rikthim, mund do të thoja, i vëmendjes tek elementet fetare, të cilat duket që shkojnë përtej konvertimit të njerëzve apo besimit të njerëzve. Në momentin kur një shtet nuk është funksional, kur cënohet besimi publik në institucionet e sigurisë, drejtësisë dhe në përgjithësi, atëherë i hapet rruga personave të tjerë, grupeve fetare, klerekëve, siç është më parë, një numër i madh qytetarëve nuk i drejtohen tani më gjykatave, policisë, po i drejtohen personave të caktuar dhe kryesisht janë persona të cilët lidhen me aktivitete fetare apo mund të jenë strukturave, madje dhe strukturave të dyshuara natyrës fetare. Prandaj, kur jemi te mjegulla, kur jemi te mos funksionalizimi apo mos funksionimi i mirëfillt i institucioneve dhe mos funksionalizimi i organeve kompetente, atëherë krijohen rrethana ku do të kenë mundësi të operojnë edhe persona të cilët kanë edhe detyra të caktuara për me cënuar sigurinë kombëtare të Republikës Kosovës. Dhe sa është e cënuar nga ky element siguria? Mund të them që është mjaft serioz, edhe për faktin që tani më kemi edhe vendime të gjykatave që janë dënuar persona, grupe të caktuara që kanë marrë pjesë në aktivitete të ndryshme terroriste dhe që në fakt kanë marrë edhe në aspektin të radikalizmit, ekstremizmit në fetar në përgjithësi. Këta janë të dhëna, janë statistika me cilat ne do të mund të flasim, por në fakt edhe ne jam lëni të theksoj faktin që për mua është shumë e rëndësishme përformimi i institucioneve. Nëse ne kemi një polici,
një prokuri dhe një gjykat që në fakt kryen punën e tyre në bazë detyra dhe përgjegjësinë dhe nuk ndikohet nga agjendat e shërbimeve të huaja për me kriju, domethënë si tash në cenimin e besimit në publik në institucionet tona, atëherë nuk është një problem, por unë e dyshoj dhe kam frikë që kjo është arritë apo edhe mund të themi që çdo ditë më shumë po arrihet nga shërbimet e huaja, duke pasur domethënë performancë të dobët siç thashë më parë të institucioneve drejtësisë dhe sigurisë. Dhe kur jemi të kjo performancë dobët, nëmë kupton që këta agent, nëse mund të themi të vendeve të tjera, po veprojnë lirshëm në krejt këtë situatë, apo jo? Kosovë janë arrestu persona të cilët dyshohen për spionazh, kemi edhe persona me dyshime për aktivitete fetare, kemi masa dhe procedura të cilët po ndjekën, që do thosë është konfirmuar ky pretendim që ne po flasim, pyetja është se sa është numri dhe çfarë po bëhet për t'i ndaluar apo për të krijuar rrethona të reja për t'i vendosur para përgjegjësisë. Shumë pak, madje shumë pak, edhe ne thash sepse unë mirë një veprim ku prokuria arrestoi një prokuror në Prizren dhe pat një veprim drejt mund të themi një lloj përgjegjësie në prokuri, derisa organet e drejtësisë dhe prokurisë nuk vendosen para përgjegjësisë dhe policia, atëherë kjo do të thellohet më shumë dhe do të kemi probleme serioze. Dhe në krejt këto situatë, ata të cilët pa dashur me në vlerësu efektin që mund të ketë në sigurinë kombëtare të cilën e përmendëm disa herë, ata që munden me pësu më shumë të janë qytetarët, ata të cilët marrin, me thonë në gjuhën më thjesht mundshme, marrin pak vesh prej kësaj propagande dhe prej efektit jashtëzakonisht të rrezikshëm që mund të ketë. Tu fillu prej një njeri krejt thjesht deri tek institucionet që përmendëm deri tani. Në fakt po. Thjesht qytetarët nuk janë ata që mund të aksionojnë në sigurinë kombëtare.